Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Big Brother vazhdon të jetë ende një tematik shumë e nxehtë pasi të gjithë vazhdojnë të diskutojnë rreth këtij formati. Edhe pse sot në rrjet është aluduar se Big Brother do të ketë finalen të shtunën për shkak të ngjarjes që ndodhi në Top Channel, mësohet se finalja nuk do të afrohet, por do të jetë në 6 maj. Sot kemi zbuluar se çfarë mund të ndodhë gjatë spektaklit. E para është dalja e Antonetes, flitet se nga 3 të nominuarit, ajo që do të largohet sonte do të jetë Antoneta. Do të flitet për vrasjen e rojes në Top Channel, si edhe për ndihmat që do t'ia produksioni së bashku me Arber Hajdarin, i cili ka një fondacion për ndihma. Do të rikthehet një gjyq në Big Brother, dhe në këtë rast do të jetë gjyqi Luiza Antoneta, si dhe do diskutohet dalja e Kiarës. Do të flitet për diskutimet dhe kushtet e banorëve dhe çfarë kanë shprehur ata në dhomën e rrëfimit.